është zhvilluar sot në shtëpinë muzeut Ismail Kadere, prezentimi analitik frynëre madhe kombëtare të veprave të autorëve, profesor Bexhet Hasani, Xhevat Limani aktor e regjisor, shkrimtar, profesor Kristaq Shabani, presidenti i Lidhjes së Shkrimtarëve Pegas Albania, në kuadër të vitit të Skënderbeut, aktori shqiptaro-amerikan Xhevat Limani ka interpretuar fragmente nga poema dramatike Gjergj Kastrioz Skënderbeu. Re të zeza zemëruar, rësirë pa qëndzirë. Ku jërmuj nga Troja gjërë në kruj, më kujtohet për të mirë, ajo natë e vështirë. Në agim kur djeli ndriti, afi ju në gjënë për ositi, bitë e mi, atje në mes të Azis kujtoni gurët e Shqipërisë. Ndjehemi ngratë, kur mendoj për ti matë, të dobët e të mërzitur në një fjalë duke pritur, raskapitur e mëllëngjyrë djenë që s'janë këpyrë, i përgjumër, shikim të rejtur. Evokoj vetëm diçka në lidhje me Ismail Kadaren. E të madhe një stajit. Aji e ka vizituar qytetin ton, Strugën e Bukur, dhe më ka thënë se e ka dopsi këtë qytet, ka dhe një personaj atje të vepra e ti. Posa kisha përfunduar mësimin, dhe takoj një mjek. Më pa e dinte i që unë jam mësues i gjuhës, dhe po vrapon drejt meje, e pash Ismail Kadaren. Po thashmë, ku është Ismail Kadaren? Thot, ja, këndej, edhe ecëm një 5-60 metra aty. Kadaren i këshin rrethuar, ish në zënësit e mi, dhe i po bisedonte me ta. Dhe u afrova unë aty, në zënësit u larguan pak, aty ishtë se erdi mësue si aty. Dhe Kadareja kuptoj këta, pa i kështë biseduar në disa minuta me ta. Dhe përshëndetëm, i thot, ti je mësues i këtyre? Tha shumë po, tha, të lumët. Dhe pre aty pastaj, vazhduam bisedën me ta. Ai është ideator dhe realizator i shumë veprimtarive kulturore kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat përfshihen në këtë vepër. Gjithashtu dhe inicius i disa manifestimeve me tekst lelnikar, me shumë thalë, nërë dhe mendim, mendim filozofik dhe psikomoral, ma di dhe me vlerë pedagogike, precipitim këshirimor, është dhe aftësia e gjinin e aforismës. Shumë presyresh, paraqiten dhe filmojnë me dy bronke në këtë verë. I veshur në petku në eroi të madh kombëtar, Skënderbeut, aktori shpreh mbresat e tij për këtë rol. Si është të vishesh në petku në eroi të kombëtar? Po, Skënderbeun, Gjergj Kastrioz Skënderbeun, e kam përgatitur 10 vite. Dhe pasi kisha lexuar shumë që nga Dhimitër Frangu, Barleti, Biçi Kemi, Nolje, Naimi, Rilinda si tanë të gjithë, edhe nga që nga Lok Fellowe deri te John Winkop, e pashtu udhë që të bëjë një Skënderbe për toke, me bindje dhe filozofi të një vizionari të fuqishëm, jo vetëm të kraut, të shpatës, po edhe të fjalës. Dhe kur nxorra nga argumentat e nga arkivat e Vatikanit, të Vjenës, të Venedikut, të Parisit, të Londrës, të Konstantinopolit dhe të Librarisë së Kongresit në New York, atëherë kuptova se strategjia e Gjergj Kastrioz Skënderbeut mësohet në West Point, në akademinë më të madhe ushtarake 6 muaj lënd. Dhe kuptova edhe një detalj tjetër që ne nuk e dim, që është mesazh për udhëheqësa tan, Gjergj Kastrioti pasi u tradhtua nga të gjithë, ata që i deshin fronin dhe i lakmonin pushtetin dhe mbretërin, ai pliste me të gjithë të huaj, diplomatët, mbretërit dhe përfaqësuesit në 8 gjuhë. Dhe pyetja e mesazhit im është konkret, cili nga udhëheqësit tan sot flet, përveç që zotron shpatën, kraun dhe mendjen dritur, fletë në 8 gjuhë, vetëm një mendje ndritur si që ishte
profeti ynë, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Gjithashtu është hapur edhe ekspozita Arti Jet me 28 piktura të piktorit të talentuar nga Shkupi Afrim Shatku, të cilën e paraqiti skulptori dhe poeti Haxhi Kallusi. Kjo veprimtari e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve Pegasi do të shtrihet edhe në qytete të tjera përgjatë ditëve në vijim.